ose partnerja me që jemi dhe në lojë. Por atë natë luan Shqipëria, ku do shkoje? Te darka apo te? Nuk është alternativë të shkosh me partnerin te stadiumi. Është o partnerja që do dark ose ndeshja futbollit. Po më të ndeshja atë natë se do jem punë, jam gazetar, s'kam çaj bëj. E shty. Po meanwhile, pa pikën e mshirës. Pa pikën e mshirës fare, kisha marr leje. Ma thot tradhtari kombëtar shqiptare. Më kërkon zemra ime për takim romantik. Luhet Shqipëri-Serbi, po marrë neshja shko për takim. Po e shoh kam fleskorën vjen njoftim po goli. I bi shkurt. Çfarë thot ky? Para zemrës? Nuk jem me bashkë moderatori im Çoq tani në këtë moment. Jo. Ore zotri. Ata përjashtojmë çuna, ta përjashtojmë. Përjashta, ec dim. Situata u bë dhushme. A ke qarë ndonjëherë për dashuri apo për një ndeshje të humbur? Ose mund ta bësh dhe ku ka shkuar loti rëke më shumë. Unë jam këtu. Derbi, jo të sham. Nuk po e pyes ke cila derbi. Ta kursej. Ti Flora ku ke qenë për futboll? Barcelona me Parisin 6-1, po ka qenë lot gëzimi ato. Të goli 6. Goli Sergio Roberto. E bukur ajo, ndeshja ka qenë. Kështu Edhe i thash babit, shqip se tani më kujtove. I thash babit ka qenë 4. Imagjino tani të marrë dhe i penalti i Barça, i gol, Papa, shkoj 6. Parashikime sigurta. Babi, bova. 6 ore. Unë nuk e di atë ditë kam patur një bindje që i thoya çunave, kam qenë shkolla atko, shkolla mesme, çerri vogël, se do dali 6-1. Po nuk e besoj atë që thoya, thjesht e thoja. Kur nuk e beson, është ja kështu del. Po doli vërtet 6-1. Kur se besoj del. Që me Qirallafi, dy ndërhjet shpeta, atë ndeshje ishte Neymar i fajtori kyç, po e mori Messi me ritën kot. Dhe të njëjtë përmbysje e pësoja vuan gjithmonë Barcelona me Liverpool. Vuan gjithmonë ç'a ndodh me rivalët e tu. Vuan gjithmonë ç'a ndodh me rivalët. Do ta dim kam kampës apo who gives a fuck për shkretin. Për herë të parë për futboll tani që mendojmë kam çak ke Chelsea Barcelona 2009-ën. Te ai eliminimi i pa drejt. Ora ai me Real Madridin ti. Po pse ç'a vëdon? Sa i vogël më shira futboll. Okej. Unë s'po themi për herë të parë, se për herë të parë. Parë po them unë, më kujto tani. Po sa çava kur unë pastaj 5-0 me Barcelonën. E kështu gjërash. Okej. Gjëra që ndodh. Kjo është pak pyetje pikante, por kuptoni si duhet. Çfarë zgjat më shumë? Një marrëdhënie dashurie në kohë apo një kampionat evropian? Pra, a ka ndonjë marrëdhënie dashurie që zgjat pak ka një muaj? Çfarë na ka zgjatur? Po mendoj që kampionati evropian zgjat pak më shumë. Atë do të thënë. 30 ditë ka pak. Shiko, ka dhe marrëdhënie dashurie që zgjas. Zakonisht. Po zgjasin u Ne çunat pas kemi qenë. Ne çkretët. Na ri kampionati më gjatë. Zgjasin. Unë jam me zemrën këtë rast, se boll më vetëm topin. Trevisa është besnike. Dole pak ndaj dashurisë. Ne të dy dolëm, skarën të jemi të 30 ditë nga pak. Për 30 ditë çfarë ndodh? Çfarë pak më 30 ditë? Kampionati evropian. 30 ditë, është i këngë shumë duket. As komonë, se s'kemi zonë me knuse. E çfarë do bëna meme. Po kjo. A është më i drejtë vari apo dashuria? Vari? Apo dashuria? Unë e urrej varin, po mendoj që është pak më drejt nga dashuria. Vari të shtron vizën. Është më drejt. Dashuria ta heq vizën. Shiko. Edhe vari ka gabuar. Po mendoj që po është më mirë se dashuria. Dashuria ndonjëherë është e padrejtë. Futë këngën e Anila Biman. Fillojmë drejt. Ishte të trekshëm. Më të drejt ka. Tyra ime këtu. I drejt ka. Vari është të shtron vizën, thot po jo, dashuria thot po, kam zemër, ndërkohë. Po mëse. Ku jeti po flemi unë për spirit, ora 11. Ta shtron vizën, po vari si ta shtron herë se. Po mi gënjej çik më pak i shkretit, po është publik. Vari është publik, jo si lidhjet tona. Cili është më i paparashikueshëm? Një mashkull në dashuri apo një trajner tek ndeshja e rëndësishme? Më i paparashikueshëm. Paparashikueshëm. Mashkull në dashuri, valla, ku merrem i vesh ne. Po dhe trajneri, në rast sigurisht Linjo. Një minutë. Mashkulli kur ka rënë dashuri apo thjesht kur ka rënë është fjala. Kur ka rënë. Trevis, në 90% raste as nëse dim vetë ku bim dashuri. Kur keni rënë dashuri, marroni. E dini ju nëse morrin vesh fare. Kur ndjen flutura. Atëherë po ve këtë pra se kjo dihet kur bim dashuri. Po na manipulojnë si duan. Kur ndjen fluturat më thon. Po e mbuloj. Lesh. U thëshin në paparashikueshëm dashuri. Po ti do ikim me dashurën orë, lesh thot. Po ne paparashikueshëm ne pra. Kur e theti këtë? Shimo, atash pas kombëtarja me zemrën aty, duke ngrënë sushi. Po është konfidenciale. Jo, nuk ishte. Ose ka bërë lajm pa dashje. Shi kjo tjetra. Ku po e bëjnë shumës pyetje? Ku keni dhënë më shumë kartona të kuq, në dashuri apo në futboll? Si ta marrim këtë tani?
Unë po them dashurisë në futboll s'na Ku pas ke ndëshkuar më tepër veprimet? Që i kam thënë jo, po thua, apo... Merri si të duash, ke temë të lirë abuzimi me... Po, në futboll unë s'jap kartonat kuqe, vllai im, se s'jam arbitër. Që edhe po ne them ngrej dashuri, nuk ngrej dashuri. Okej. Ne s'kemi lidhje me Dashuri futbollin. diktorë ka Po, karton kuq. në dashuri nuk kemi arbitra. Kush e tha që jemi arbitra? Po më mos je, po mund të kesh thënë ndonjëherë jo, zëre se është kartoni kuq. Dashuri, po jo, mund se të kesh të nduar ndonjërin. Po jo, ai është për Unë- karton zipës, te ka marr vet, jo për... Kush të mërzit më tepër? Një mesazh që nuk vjen apo një penallti kundër në minutën e fundit? Ta dish ti Oricoli, çfarë kam thënë në ty te Mesazhi në finale. pastaj problemi madh fort, mos shkruaj Fix. më kurrë pastaj kurse penalltia. Penalltia. Me 3 pikëshi. Po, ajo penalltia, o zoti i madh. Me 3 pikë del kampion fundore. Po edhe me 3 mesazhe. Edhe A më çfarë s'do martohesh? tre mesazhe. Do zihesh, pse Me s'ke shka shkruar kuptuar unë, sa mos më para? vonë mesazh as më mirë është për ne që avonojmë. Po pas keni qenë poshtë, po çan këto taktika manipulimi. Në çfarë thot mu? Është vetëm Maja Icebergut miku im. Po e di kush është problemi? Se momenti që s'çon mesazhe që i vonon, ikën interes. Digjesh. Kështu do ti. Unë për veten time flas, veten mos time. flas për tjerët. Po gjithsesi ton zyrën ton? Pyetja radhës. Ku duhet më shumë teknik? Ktu marrë ka pyetja. Ku do të shumë Duhet më teknike? shumë teknik. Ë? Oh, po Më shumë teknik duhet në dashuri, se në futboll e gjen mënyrën dhe me forcë. Po Ja. këtu. Unë s'po e kuptoj këtë pyetjen. Ku Jam duhet më shumë shumë bjonde teknik? për ta kuptuar. Jo. Prit se do të po mendoj mirë me time, jam dhon bjon. Ku nevojitet më shumë teknik, shumë e Po thjeshtë. pra, më shumë teknik, ke parasysh? Ti shi e Bruna, e shpjego? Flirti me, jam të bjonde me zonë arrova. Jo po vonon mesazhet, jo po e di ku. Ja ca taktika manipulimi. Ke parasysh siç u themi ne horoskopin, ndërkohë ne s'u ta dim për horoskopin fare. Mënyra e flirtimit. Ajo është këto teknik. gjëra. Teknik. Prekje e lehtë e topit. Po, më shumë futboll se tek dashuri. Po kjo është së dyja tani, se duhet i Po, ku çik duhet më ti shumë? edhe në futboll, po ku duhet? Futboll edhe me forcë Futboll, fizike si- bën golin. Edhe Po, dashuri dashuri- me forcë fizike. Ja. Ja. Jo, në aspektin që për ta sharruar se merrni keq ju. Nuk I ke mundem pak dot të më. njerëzit Nuk e mundem. pashën fizikisht, nuk është se lodhen shumë flasin. Janë bukur au ju, bin dashuri domethënë. Edhe se ndodhe Kështu që edhe dashuri nuk është se do shumë teknik. më ndodhe mua çdo fundjavë. Dashuri me shikim të parë. Shpreha. Shpreha dashuri me shikim të parë, hedh faktin që dashuri duhet teknik. Duhet më shumë teknik futboll. Nuk kishte nevojë për kaq shumë logjik. Hyra shumë thellë. Duke plagët e vjetra. Ha, të dash argumenta vendos. Çfarë? Televizor nuk po ndan akoma. Unë jam kështu, po hajmë po them dashuri. Ne çunat kemi nevojë Se për na teknikë, bëhet se gocat. ndonjëherë edhe qefi Po kur ç'teknik kur nuk s'kemi duhet. ne teknike? Jo, gocat nuk para luajnë. Po janë- ç'teknikë Jo, duhet ti s'luajnë më gocat, pra ne bini dashuri ju me gocat, se s'luajnë Jo gocat. luajnë, goca manipulojnë, gocat janë si Çdo gjë që bëra Guardiola, në Jose rubrik. Mourinho 2010-2012. Por, unë them që duhet më shumë teknik futboll. Dashuri mund të jesh i bukur, edhe Edhe mund të jesh dhe i milioner kështu. Po që po, gjen dashuri me edhe 3 fal për vite. shpreh flas. kuf nga menja. E çon si ka kjo. Jo, ka. Ja, ka shumë rëndësi ajo. Qa fut koti tash. E ha, mirë. Vazhdojmë. Unë kam bindit e mia. Ja mund tani, Sot. Kush dhem më tepër? Një autogol në ndeshje apo një autogol në dashuri? Kjo është e diskutueshme, se nëse jena 5-0 bën autogol varet. Autogol nga fjalën e mban mend se ka Unë ndodhur dashuri aty. ku kjo autogol ti, për shembull kur e traton dhe ta zbulon? Autogol i pastër është ai. Po, edhe nëse ai Po, do ta shfletojmë pak dashuria këtë, do ta mendoj. shfletojmë pak këtë. Unë do ta them Po këtë më fal, nëse të traton, nëse Ju pas kam gjetur rubrikën e Po duhur. duro more, se po hëngre. Po Se se pyetja është, nëse ti e traton dhe ajo e zbulon ose ai e zbulon rastin. Mos më drejto mua me fjalën tradhtisë ta marr Jo, për ofendim. zbulojun atë mos unë stratoj, mos ka lënë. Po ai s'është autogoli jote, ai është super goli jote që zbulove. Po them nëse Po traton është ti. autogoli aty pra. Autogoli atit. Se për këtë po flasim se si. Pa autogolin atit ose asaj. Ja mos më plas fare. Ju më nisni, s'u mbasëm ne. Autogol Apo jo, futboll. Trevis. Autogol Unë futboll. basin ata më, unë bet ai që Po traton kjo ti. ha vën për diskutim tani në një finale ku diun Champions League, bësh ti autogol, tu mbësh vetëm me atë autogolin tat. Po dhem shpirt. Po dhem pranë shpirt, po edhe kjo gjëja që ta zbulosh atë tjetrin që traton, ta zbulosh ti dashurën tënde që traton ajo ty. Unë bja asaj, unë ja them për herë. S'ki që ke Unë bja do jote. fare për Unë bja jote mi. Po Jo jote, s'diskutohet atyre. atë. Ço ti bëj? A tratove motor. Kokën hongsh. Ti edhe një lajm nën fjali. Që ja them për herë. Unë do t'i vej të dyja. Edhe një lajm pa dashje. Që the unë ja them për herë. Që nëse traton unë bja jote. Po Po. ato e dim tave, ja kam thonë për herë. Ja ka Ato, thënë. ato, Ka vëtë mos nxirr më gjëra. Po ato. Ta, Ato jemi në regjistrim. e thanë nuk Jo, me jo, shumës. jo, di që ngit me. Tha ato e din.
Zbulohet lajmi me titra poshtë. Manto gazetari sportit ka më shumë nga një lidhje. O zot. Po ka më me këto të dy. Mos e shif, amon. Prije montazh. Dhe prej montazh. Do ta pres montazhi. Shkiti. Montazhi prite. Pyetja e fundit. Iku zëri Manto, a? Po të bie telefoni Manto. Këtë i ke vënë ai për gjuzë ajo. Nëse do të duaj. Ato. Ndroni 8 minutën. E Manto po. Për çfarë bëre kush? Busha. A të bie drita keqe ty? Nëse do të duaj të zgjidhje një nga të dy për gjithë jetën, dashurinë apo futbollin? Mos qeshti. Oh. Shiko, dashurinë për futbollin. A? E zbukurove kot. Po pse zgurova? Boje si burra përgjigju këtu. Shiko, unë do ta them kështu. Tani unë kam kuptuar që dashuria ekziston realisht kur shoh mamën dhe babin tim, realisht. Edhe kuptoj që njeriu pa dashuri nuk është njeri më, realisht. Qoftë edhe një dashuri, jo vetëm po flasim nga ana e partnerit, po se si miq, domethënë se kjo është dashuria, nuk ka rëndësi, marrim dashurinë në tërësi. Futbolli sigurisht që është adrenalinë, është gjëja më e bukur, është pasion, por në fundit njeriu për pak dashuri jeton. Që kur lind edhe deri kur vdes. Çfarë të shtojmë ne më shumë, u ndrova mendje, po e vedha unë këtë tani. Ata arsyetojnë që mos dalë deli e zez. Ti dele zez dhe mos fol fare më. Jo, ti me ato që the. Po çat, Tani. dashuri po ty ky kishte ato. Ti me ato që the. Ky kishte 4 vot, 5 ta ka. Edhe tha me vetë diet flota ato është gjitha. Nuk pritet të montazh. Ti shpjegoj pse futbollin. Se po mendoja, për shembull, dashuria i bie zgjedhësh një partner tjetër se ti do e njohësh te mosha 20 e të hu. Po, ndalu dhe fjala një. Ti futbollin e zbulon që i vogël. Sigurisht. Dashuron që aty dhe shumë njerëz kanë treguar që e kanë deri në fund të jetës. Patjetër. Pra, mua më duket sikur futbolli është dashuria më e madhe se dashuria tjetër që mendojmë ne. Jo. Ja. Mendoj që dashuria për futbollin është një nga dashuritë që kanë jetë, po jo më e Bësh madhe. pastaj me fëmijë dhe gjithë gjërat e tjera, kupton që ka dhe dashuri pak më të madhe. E te fëmia nuk e mendova, mendova vetëm për gruan, me thënë vërtetën, po Qa na bëri këtë temë? Kur ka ja 4 copë, normal që se normal, marrë një grup. S'ka gjë jo. o sa punë duhet mua për Ore, të thënë unë e pres montazhet, po këto mbrapa që ti bëj? Jo, jo. po çfarë unë Po prandaj e bëra që ti mos ta pres. previs. Atëre miq Do vetë gazetar sporti gjithë jetën. Do martohem fare më duket. Para se të falenderojmë Trevisën që ishte këtu, falenderojmë Manthën që ishte për herë të fundit prezent me ne. Nuk do jetë më herën tjetër. Trevisa falenderoj shumë që ishte këtu. Faleminderit, Ishte është kënaqësi. kënaqësi shumë e madhe dhe realisht u kënaqesh shumë sot. Tani e konfirmoj me plot bindje që është intervista më e bukur që kam bërë. Je Shumë faleminderit. Kjo ishte mbyllje perfekte, por bashkë takohemi jashtë radhë të dielën. Të dielën! Real Barça